Një traditë e mirë e mbështetur në ushqimin e mirë. Tek Atko USA, prodhimet më të mira që kujtojnë shijen e shtëpisë. Blini apo porosisni mish të pjekur, deri, qingji, byrek, pita, kevap, sarma. Prodhuni prodhimet e reja importuar nga Shqipëria, espresso, djath, turshi. Ne jo vetëm ju ushqejmë, por ju shërojmë me ujë shërues Viciana. Atko, vetëm aty shko. Mirë se vini në Atko USA.